të dy bashkë apo jo? Po, këto është në kohën kërë... Kjo bile kohë e pandemisë ka qenë kërë e nga martu në 2020. Aha, sa vite u bot me njëri tjetërin? Që 4 vjetë që jena martu. 4 vjetë që jeni martuar. Dhe ndërkohë jeta jote ka ndryshuar plotësisht, sepse kur ke qenë për herë të fundit këtu, prisje të bëhesh e baba. Kështu që unë jam shumë kurioze të më tregosh pak për jetimet e tua, si ka ndryshuar jeta jote, si është Golde Gjia si baba tashmë. Në fakt, unë e fëmijë i kam dashur gjithmonë. Ama me fëmijë tu, po dallë ke dashnia me fëmijë tjerë tash. Dhe në sa do qofë që i dojmë krejt fëmijët e botës, fëmija jo të ishtë diska tjetër. Kretëm kanë thonë, kur të bosh babë, kemë kuptu, por momentin që jëmë babë, për e me, këmë kuptu një ndjenë shumë ndryshe. Jëmë një shumë a burë, në faktë të gjeshtë, këmë pasë në vetës, këmë thonë, ka dajë se shtash kini përgjithësi pak matë madhe, dhe si prende, si bashkërt, dhe si djali, një nënët, edhe ja dima shumë edhe nënës, tash që heka që i ka pasë me mu, për shembul, tash unë e me fëmi, për shembul, ka raste kur nuk e zë du të me lajtë me ndërime që të ose nusja ose unë, për arsye që me këshirë mësë ka temperaturë, mësë po kolitet, mësë po ftofët, mësë po ndjersitet, gjanat ndryshme të fëmijës, kështu që nuk është letë me rritin fëmijë, është një sakrifilë shumë e madhe, po është një dhëratë që, po thëmë, veç zotit që dirë më na i falë neve. Dishka dhëratat mira më ka dhënë zotit shumë njëtë, ama me fëmijë problem që e kësha ndru me njënë. Kështu që i kom i du fort. Gueril ka lindur në 2020 me 28 nëntor. Si janë edhe emrat e veçantë shumë? Po Gueril, Gueril. Njëri Gueril dhe tjetri? Tjetri e ka Front. Me të, Front. Unë s'kam dëgjuar emra të tillë më herët, kështu që kam përshtypjen që janë unik. Sa ashtu unë jam, nona vaktive. Në këtë rast. Në fakt, Gueril ka lindur me 28 nëntor, në ditë flamurit. 28 nëntor, oh, sa bukur. Ka lidhë në ditën e flamurit edhe ushtria shlirimtare e Kosovës ka dojtë publikisht me 28 nëntorë. Edhe ushtarë të ushtris shlirimtare të Kosovës në kohën ushtarë Gueril. Po njës preja Demjasharit, Zahir Pajazitit e shumë tjerë të shmazi. Edhe pasaj e vendosë e më një Gueril. Edhe pësë u dëshke i veçanë, do vjë duke interesant, po që do koftë është djali jam, janë dujë që shdoj jam. Ma vonë kur për dytin, ta shesha problem që janë du dytin. E Guerili qka ka nevoj, ka nevoj me pas frontin. Dhe ma tonë front, Guerili... Po do rritet frontin, do i thot pëse unë i parim. Ja, po që ataj edhe në kankur e këmbo, si ja këmbo kangen edhe Guerilit edhe frontit. Edhe këmbo në gjithmonë, Guerili e ka dash një front, pra një një tjetëri dukni ma hishëm, kur më sëndani e bënët pathyshëm. Kështë që të dytë pa një tjetëri më zboj. Edhe Guerili, tash... Se për me i komendu gjatë, për dhe i sa i komendu. Guerili, dhe më thonë, pa front, së më me qenë atë Gueril, se dhe më thonë nuk e. Quet. Po edhe fronti nuk është front. Pa një Gueril në brapa, s'ka ku. Edhe fronti nuk quet fronti, se të ka në brapa një Gueril. Të du të nëmbrojt një tjetër. Do të coj njëri tjetër, e të lidhur ashtu bashkë, për gjithmonë, apo jo të... Po e shola tash një motër i vjena në i vlo tjetër. A, pas kemi plane, do me thë rrugës. Plane ka sa dush. Duke ta afer ta, apo jo? Nuk është që ka dishka tre, ama se i përket plane, unë i kam qef shumë, për dhëm dejnë dhejtë, se kësha dojt. Po se vendos vetëm ti, se vendos vetëm ti, është dhe bashkë shortja që vendos, kështu që duhet marrësht e të përse... Ela jo i kam qef, kështu që vi që shola dhënë zoti se në regullin. Ju dhënë zoti atë që dëshironi ju, u plëcofshin dëshira tua e pa diskutim, dërë...